Transmetohet nga Ebu Derda se i dërguari alayhi salam ka thënë: Cili prej jush nuk ka mundësi të lexojë një të tretën e Kur'anit? I thanë: E si ta lexojë një të tretën e Kur'anit? Tha: Thuaj: Ai është Allahu, një dhe i vetëm. Është sanja e treta e Kur'anit. Hadith është hadithi e Ebu Derdës sallallahu qoftë i kënaqur me të që e transmeton Muslimi në sahihun e tij e që padyshim është një hadith shumë përmbajtësor dhe një hadith që ka lajme shumë të gëzueshme për neve. Si duhet kuptuar se surja El-Ikhlas, surja Kul Huwallahu Ahad është një e treta e Kur'anit. Dietarët kanë shërime të ndryshme për këtë çështje, dua që të përmend dy prej tyre. E para është apo e para ndëlidh me tematikën e surës El-Ikhlas. Për çfarë flet surja El-Ikhlas? Surja El-Ikhlas flet për çështjet e besimit. Do ka përmbledhur me gjithë formulimin e shkurtër, por ka përmbledhur të gjitha ato që kanë me besimin e Allahun te barekutaala. Prandaj besimi jonë në Allah është i thjeshtë, nuk është i komplikuar, nuk është filozofik, është lehtë kuptohet, është lehtë pranohet. Prandaj surja El-Ikhlas ka përmbledh, domethënë çështje besimit. Që kanë bëjmë Allahun të barë kjo vëtale. Në nën tjetër djetarë, kër i kanë darë temat e Koranit, dhe të qfarë tematika të të në Korani, i kanë darë në formë ndryshme, njën nga këndarë është se Korani realisht trajton tri tema kryesore madhore. Tema e parë është tema që ka bëjmë qështë e besimit. Tema e dytë është e që ka të bëjmë qështët e adhurimit, urdhëresat, ndalesat, e kështë më ratë. Dhe qështë e tretë është e që ka bëjmë rëfimet, rëfimet e pejgamberve, rafimet e popëve të pejgamberve, rafimet e atyre të cilët ju bindën pejgamberve e adhuruan Allahun, si Allah i shpërblej dhe i shpëtoi në dunjë dhe si do t'i shpëlojë Allahun në ahiret, dhe rafimet që kanë të bëjnë me kundërshtarët e pejgamberve, mohuesit e shpalljes, çfarë ata realisht morën në dunjë dhe çfarë i pret në botën tjetër. Nëse këtë ndarje kemi parasysh, atëri bie se tematikat e besimit përfshin një të tretë në Kur'anit. Prandaj sura El-Ikhlas në vetë në saj ka përmbledhur temën e besimit, andaj nga kjo aspekt, nga përmbajtja tematike e surës El-Ikhlas, nuk kuptohet se ajo përfshin një të tretë në Kur'anit. Por nuk e vetëm kaq, për te i kësaj djetarë kanë thënë se edhe ka bëjë me shpërblimin, ajë që e lezon surën El-Ikhlas, realisht një formë të saktuar merë shpërblimin si kur ta ketë lezuar një të tretë në Kur'anit. Nëse lezon me lezim kuptimor, të asaj që përmban surja El-Ikhlas, të asaj që kemi sqaruar në mesazhin e mëhershëm lidhe me disa kuptime të surës El-Ikhlas, që ushqin zemrën me bindje, ushqin zemrën me dhrim dhe Allah të manuar, ushqin zemrën me dashurinë dhe Allah të manuar. Andaj nëse këtë efekt realisht e lën në zemrën tonë leximi i surës El-Ikhlas, realisht është sikurse efekti që e lën leximi i një tetërsë të Kuranit. Dhe nga ky aspekt shpërblimi i mirë. Kjo nuk nënkupton se shpërblimi është i njëjtë sikurse me lezu surën El-Ikhlas, sikurse me lezu një të tretë në Kur'anit, nga se për këtë kanë ardhë përgëzime, se kush lezon një shkruajn të Kur'anit, i ka 10 shpërblime. Prandaj, ai që lezon Kur'an sa më tepër, ka më shumë sevap. Mirë po, në një farë mënyre, Allahu e din si e ndonë këtë sevap, lezimi i surës El-Ikhlas është sikurse me lezu një të tretë në Kur'anit. Kjo është ngjashme sikurse njeriu që ka pasuri. Pasuria e njeriu nuk është një lloj. Njeriu ka pasuri, për shembull që është përmbledhur në ushqim, në pije, në veshmbathje, në mjet transportues, ka pasuri për shkak që është në vend banim. Tash nuk mund të themi se nëse dikush e ka shtëpinë që kushton për shkak 50.000 euro, 100.000 euro kështu me radhë, ai kjo është i pasur. Jo, duhet të ketë ushqim krahas vend banimit, ai duhet të ketë edhe veshmbathje krahas vend banimit e kështu me radhë. Prandaj gjitha këto janë pasuri, por të shprehur në forma të ndryshme. Edhe shpërblimi është lloj-lloj, nuk është një lloj. Prandaj një lloj shpërblimi që realisht është i barazbleshëm si me e lezu një të tjetë në Kur'anit, është i garantuar me lezimin e surës El-Ikhlas. Sinqerisht, shpërblimi madh dhe përgëzimi madh. Allahu na gëzoft me këto shpërblime dhe na ndëroft me dërimet e tij në dunjë dhe në ahiret.